Mira persona kanë humbur jetën si pasoje një tërmeti të fuqishëm që goditi Turqin dhe Sirin mërngjesin e sëhënës. Në shenjë për kraje dhe solidarizimi me popullin Turk dhe Sirian kanë reaguar edhe liderit shtetëror dhe opozitar të Kosovës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka ngushluar shtetin dhe popullin Turk, dirisa ka shprejur ga dishmërin për të ofruar ndime në nevojshme për të përbaluar këtë gjendje të rëndë ngushlimet më të thela për të gjitha jetët e humbura dhe uro i uroj shërim të shpej të gjithë të lënduarve. Solidariteti plot me popullin e Turqis. Republika e Kosovës është gati të ofrojmë bështetje e nevojshme edhe në përmjetë fësëkës. Ngushlime për viktimat e tërmetit në Turqi ka shprejur edhe kretari ku vendit Gleu Konjufca. Në këto qaset të vështira e trënditse, zemra tona të syra janë me familjet e viktimave të tërmetit dhe lutëm për përshërimin e të lënduarve në emër të kuvendit të Republikës e Kosovës dhe në amërin tim i shprengu shlimet më të sinqerta dhe solidaritetin popullit tërk. Presidentin të Republikës të Turqis, Recep Tayyip Erdogan, Asamblesë Madhe Komtare dhe Presidentit të saj, Mustafa Şentop. Edhe Kriministri i Vendit Albin Kurti ka shprehur ga dishmërin e Kosovës për mbështetjen e shtetit dhe popullit tërk. Me dhimbjet ma dhe morëm lajmin për tërmetin që goditi Turqin dhe Sirin, ku humbë njetën shumë qytetar dhe u shkatruan dëmë të mëdha materiale. Raportet e para të regojnë për pasojat e jarë zakonshme të mëdha në njerës dhe në objekt banimi. Republika Kosovës dhe Popli Kosovës në këto qasët të vështira janë në gadishmeri më të lartë për mbështetje dhe solidaritet. Ndërsa Ministri Mbrojtjes i Kosovës Armend Mejaj i ka shprejur homologu të ti turga dishmërin e plotë të fësëkës që të ofrojnë dimet të gjitha kapacitetet profesionale për reagim, kërkem shpëtim dhe rimë këmbje në zonat e prekura. Të të rënditur me pasojat e këti tërmeti janë shprejur dhe liderët e partive opozitare në Kosovë si dhe qytetarë të shumët, duke ufruar gjithë ga dishmërin për të dalë në ndim Turqis pas tërmetit shkateruës.